Ai bashkëpunimi me Unikatilin do vi ndonjëherë, se kemi diskutuar edhe një herë tjetër në këtë studio, apo thjesht ai Jo, ka zgjedhur të tërhiqet pas edhe asaj që ndodhi në fakt ndoshta? Ajo normal ka pru një ndales për punën, por nuk është se nuk është u kthy. Thjesht ka pas nevojë për Qetësi. atë kohën e vet. Marrë për kohën e qetësi, vet. e kupton? Është e Edhe gjithçka kuptueshme, do në fakt. kthehet edhe herë në Kina si ka qenë përpara. Me kismet, inshallah, edhe me album, edhe tash. E, duhet. E, duhet se s'mund. Mungon. Është Ti je fan, interesante. së? Jam shumë fan, është unë e dëgjoj interesante çdo se natë, ka po. 20 vjet që nuk ka lëshu album, edhe është 20 vjet që është numër 1. A din, është shumë crazy kur ta analizosh se tan industria punon shumë, shumë të lëshu shumë muzikë, bashkëpunime, punë, ma, ka 20 albume në vit. A din, punon me gjithkën, po prap nuk mundet me kënë, se shife, ju thash edhe i herë, teksti është gjithçka, që ose i rapper, s'din me shkru tekst, nuk ka rëndësi sa i bukur i lezetshëm jenë në screen. E si ti je mund komedian, mos di të them.